edhe për një muaj do tjetë numri 2 i shtëpisë bardhë. Gjatë kësaj kohë, zëvënës presidenti Amerikan, Mike Pence, i ka vënë mision vetës të binë bashkomë si të ti për të marë vaksinën kunder virusit korona. Dozën e imunizimit të zhvilluar nga Pfizer e Biotech e mori edhe bashkëshortja ti, Karen Pence dhe këshiltari për gjithë shëmi shtëpisë bardhë për shëndetësi, Jerome Adams. Pas ju injektuan, ato u njëftuan edhe për efektet ansore që mund t'i shkaktoj vaksina. Vaksinën kam premtuar se do të marrin edhe tre ish presidentët Amerikan. Bill Clinton, George Bush dhe Barack Obama kanë do alvull për tu injektuar me vaksinë në publik. Ndërka një veprim të tilë do të bëj jave në ardhshme edhe presidenti zgjedhur Joe Biden i cili pritë të marrë dhe tyrën me 20 janarë. Për të arritur besimin të publiku për këtë dozë imunizimi, ka premtuar edhe eksperti amerikani i sëmundjeve infektive, Antoni Fauci, i cili do tjetë edhe kshiltari kryesori Biden për qështjet shëndetësore. A i tha se do të vaksinuot sa më shpejt që tjetë mundur dhe se po priste që doza të mbrini në vandin e punës të ti tek Instituti Komtari Shëndetit.